Drishkrunja e Kolës është ekspozita me mbi 20 fotografi të ralla, dedikuar figurës shumë dimensionale të arkitektit, fotografit dhe piktorit Shkodran Koli Dromeno, që u qel në 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë në Muzeun Historik të Shkodrës. Ruajtur në arkivin e Muzeut Oso Kuka, fotografitë e shkrepura nga vet artisti Shkodran ekspozohen për herë të parë për publikun dhe i përkasin viteve 1900-1923. Si cilëm një figurë, siç është Koli Dromenoja, po një figurë e artistit të madh, një Shkodrani, një patrioti, si edhe me ekspozitën ditëshkruaja e Kolës me më shumë se 20 fotografi që nuk janë parë kurr. Për kuratorin e ekspozitës Emanuel Palushaj, projekti ka nisur 3 vite më parë, por ajo që ka qenë e vështirë është zbulimi i autorisë së fotografive që ruheshin në arkivin e muzeut. Ekspozitë që nisi në fakt që në vitin, pra, si mendim, që në vitin 2019, gjatë kërkimeve në arkivin e muzeut, pra, kishim disa negativa, që në atë moment nuk kishin një autorësi. Veç ekspozitës fotografike, u promovua dhe libri i studiuese së artit Eleni Laperi, Koli Dromeno themeluesi i artit realist shqiptar. Për Koli Dromenon, unë kam gjetur gjëra të reja që nuk janë thënë deri tani. Kam gjetur interpretime të reja për veprat e tij. Koli Dromeno është piktori dhe artisti rilindas, që me artin e tij unik hodhi bazat e para të artit pamor shqiptar.